1. E bukura dhe bisha shqip, një rëfim me magji dhe mister. 2. Një bishë e tmeshme, por me një zemër të ardhë. Një vajzë e bukur që kërkon më shumë se thjesht një jetë të zakonshme. Kjo është historia jona. 3. Në një kështjell të shkret, bishën e dënuar të jetoj në vetmi, e ndëshkuar me një shfaqje që frymëzon frikën. 4. Por, pas frikës së parë, fshihet një vërtetësi e thellë. Një zemër e ngrohtë, e sinqertë. 5. Në anën tjetër, kemi Bellën, vajzën e bukur, por e zgjuar dhe të guximshme. Ajo ëndron për aventura dhe shpëton nga jeta e saj e mërzitshme. 6. Kur Bellë takon bishën, ajo shen më shumë se thjesht një fytyrë të tmeshme. Ajo shen në të një shpirt. 7. Bisha, e mahnitur nga bukuria dhe inteligjenca e Bellës, fillon të ndjehet ndryshe. Ai kupton se ka më shumë në jetë se vetmia. 8. Ndërkohë, Bellë zbulon se në kështjell nuk është gjithçka si duket. Ka mister, por edhe magji. 9. Objekte të gjalla që flasin, portrete që lëvizin. Çdo gjë është e mundur në kështjellën e bishës. 10. Bellë dhe bisha fillojnë të shpërndajnë kohën e tyre së bashku, duke zbuluar se çdo gjë nuk është ashtu siç duket. 11. Bellë kupton se bisha nuk është aq e tmeshme saç duket. Ai është vetëm një nën dënuar. 12. Bisha, nga ana tjetër, e sheh Bellën si shpresën e tij për të shpëtuar. Ajo është e vetmja që mund ta çlirojë nga mallkimi. 13. Por, e bukura dhe bisha duhet të përballen me armiqtë të tjerë. Gaston, konkurrenti i bishës për zemrën e Bellës. 14. Gaston është i vendosur të marrë Bellë për veten e tij, por ajo ka syt vetëm për bishën. 15. Kur Bellë rëfen dashurinë e saj për bishën, Gaston nuk e pranon këtë. Ai vendos të sulmojë bishën. 16. Në një betejë të tmeshme, Gaston dhe bisha përballen me njëri tjetrin. Këtu, dashuria e vërtetë fillon të shfaqet. 17. Bellë e shpëton bishën nga vdekja, duke e deklaruar dashurinë e saj për të. Kështu, mallkimi i bishës shkatërohet. 18. Bisha shndërohet sërish në princin e mrekullueshëm. Ai dhe Bellë bashkohen dhe jetojnë për herë të lumtur. 19. Kjo është historia e bukura dhe bisha, një mësim mbi dashurinë dhe mirëkuptimin. 20. Një mësim mbi të parit më shumë se thjesht pamjen e jashtme. Sepse, në fund të fundit, është zemra që fletë. 21. E bukura dhe bisha është një histori që tregon se dashuria mund të shndërrojë edhe bishën më të tmeshme. 22. Është historia e një vajze që u mësua të shohë përtej dukjes së jashtme. Është historia e një bishe që u shndërrua në princin e ëndrave. 23. Në këtë rëfim, dashuria triumfon mbi të gjitha. Ajo triumfon mbi frikën, mbi paragjykimet dhe mbi vetminë. 24. E bukura dhe bisha, na mëson se çdo gjë është e mundur nëse di t'i hapësh zemrën. 25. Na mëson se dashuria është më e fuqishme se çdo mallkim. Ajo mund të çlirojë dhe të shërojë. 26. Na mëson se askush nuk duhet të gjykojë vetëm nga pamja e jashtme. Sepse, në fund të fundit, është zemra që fletë. 27. E bukura dhe bisha është një histori magjike, e plot me mister dhe aventura. 28. Është një histori që ka prekur zemrat e të gjithve, pa marrë parasysh moshën apo kohën. 29. E bukura dhe bisha është një rëfim për të gjithë. Për ata që kanë dashur, për ata që kanë humbur dhe për ata që kanë shpresuar. 30. Është një rëfim që na mëson se dashuria triumfon mbi të gjitha. Një rëfim që na mëson se çdo gjë është e mundur nëse di t'i hapësh zemrën. 31. E bukura dhe bisha është një histori që do të jetoj përgjithmonë. Është një histori që na mëson se dashuria është më e fuqishme se çdo mallkim. 32. Është një histori që do të mbetet në zemrat tona. Një histori që na mëson se askush nuk duhet të gjykojë vetëm nga pamja e jashtme. 33. E bukura dhe bisha është një histori që na mëson se dashuria mund të shërojë dhe të çlirojë. 34. Është një histori e magjishme dhe e mrekullueshme, e plot me mister dhe aventura. 35. E bukura dhe bisha është një histori që do të jetojë përgjithmonë.
36 është një histori që na mëson se dashuria triumfon mbi të gjitha. 37 është një histori e magjishme, e plot me mister dhe aventura. 38 e bukura dhe bisha është një histori që do të jetoj për gjithmonë. 39 është një histori që na mëson se dashuria triumfon mbi të gjitha. 40 gëzohu në këtë udhëtim mahnitës në botën e bukura dhe bisha dhe mëso se dashuria është më e fuqishme se çdo mallkim.